Ah, çfarë dite ku ka sot e mirë. Inshallah së më thirr kërkoj se valloj fort kisha pas Ring sipër. ring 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 Ah, bre ne unë në ring ring shqiptore be pas ring se ring s'lehojn kushën ring telefon. ring Kaj. ring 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 Alo, kushën telefon bre. A jeni ju taksi efendia? Po, taksi efendia na jena, ti kush je? Ne, s'kone Miq, me di miq, kush jem. Shtinën dytën, miq. Vazhdo. Ade, ade, ti, te qofa vjetër, a më nësh ma Te orë? qofa vjetër, u kryu miq, hajt, hajt. Pasha bukë, Hajt e nalë atër. Hajt. Po, zotën. Zdin me fol shqiptar. Me gollë dysh ato najt këtë sukur ata për bujnë tëp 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 për dhez mu dhez i ki bua dhe vjetë tu ka prish maqina duhet mi andru maqinën duhet mi andru migjes ku tha ma i tashti të se mora e gjëve se mora ma shumë anë isha pështivin bisa më dohet ka më nga pështivi telefonit më dohet më ka pështiv ku me qofa vjetë aaa që së nalë t'il kjo është më dohet pa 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 Që të dika që ke këthej sa jo Fet, nalu A që të valoj së gjitha gjitha Se e mojnë men që të lokal ku i pata pru do pi janë jetëa Që kjo a duhet më pun që të Që s... A? Garan që të ishë pak ta për kërati O që ma migja O migj O migj Pasus Qu miq O miq Qumër Pa që ma kanë zonë gjumi A këta kanë gjumi letragjik 5 mujt ditë sënë që onë Ju ka met pi shkive ju ka met Që do goldishin dhe pas ka Miq Qumër A e di ju në shka duhet mi voktyre Pro puti se maj këti U, molim të ne moj me puca ti, molim të za boga U, mi, qiptori jena, qiptori, ka shkua e ku Pushta që drejt që të hongëshin Mishtini e thët majmën Po së që ishe që të qysho miq A, ku shjeti? Taksisti, taksi e fendi, a thire A, bash, a, paja i ja? A, bash, qaj, paja i ja, mëne A, falë, a, ku, a, A pate apore Miq Fart ku ke jale tja me mu ku e që po luna Ade, ade, a po e im, ade Ade miq, ade, hyp më kert Valoj me tëra box ta qes të reshin së në full mu ashtu A ne miq, a më nësh më quk dhej për qytetit A? E miq, pse shkega lim qytet që në katon sa mi o e i pasë ato viq Ish bërlok Ish në ushen Qysh pithën këta të rrit Qysh? Ishi A të ishi Sheshe, mi gja 5 Ti të ishi Ja, ja, 5, ja, nejs A ne pëse të ishi atë ka thira, shka, a i ka dek buri, a, shka O ne jemaj Shka jeti? Buri, isoj Aaaa... Po m'kallon para një ova... M'kallon për pishkoj pja bëj surpriz me shta lullë që i kam Ku i kishti ato lullë? Më... S'pë t'kallë zëj Shishemi... A dhe mbërë këke konte, a? Qyshje... Ata kanë qaldiz vëndin mija, ata kanë hapë mija M'kanë qaldiz krejt Po, a? M'kanë qaldiz... Për is, për pasha buk... Pasha bukëm për Shqy që s'kom gjysh se... Isha mësu keq biti e valoj E ti a ki gjyshe? Sheshe, pa a ki ma ishin as pa del bëlla E pa tash, nëjsa a ki gjyshe a jet? Valoj gjyshe kom, po kom edhe gjysh Pa gjyshe, a ki gjyshe në mirë? Gjyshen? Gjyshin, qyshe ki? U mirë i furt e kajt Aaaa, mirë, mirë Pasha bukën, që kjo far krelone Alo, me duqa ma ka qik Nishpa, kujtë se kam thirë gjyshi, kam thirë Ba, hade Tja qeli Qifsha, mu politikan të qifsha Shqip, mu e po jam qimunë Ue, nala se e boni, mu të boni Qa pat mërët Na boni hurë të shajt, na boni
Qa pat më re? Si vlo azet, pëjta, mish pak. Del qëtë se përbojmë aksiden. Pëjta thiri gjyshin, i erta vesel dhe gjyshin që si më da dhije. A, t'ja një zonin gjyshës. Sheshe, më zga po me foj. Ja, sujt. Ty. Tring. Ua, gjyshe, qka pat gjyshe? Ua, na, edhe kjo ku ga qartë kajt be? Qa kanë më re, qa kanë ta... Gjështue, gjështue... Këtë qiptaria ku kanë gju, kesh ku kanë gju. Me, a ki shë këti? Shë, balë valoj, kam. Pse që nga duhet të? Jo, a ki shë që nga i se? A, shë që... Miq, për t'i koke, mi gja 5 për koke. Haloj, punën gjyshit. Halo, t'punën a? Halo, punën... Badjehova da s'këna nejt. Miq, për duhet me kar i ku ka 100 orë, mar miq. A ki fëmi ti, për? I kam, la, i vizdi, a zët ku i kam. Qysh, mëse dhe ku i kje fëmin? Po i kam nja 2 co, pa ka 2-3 vjeqe jem, po zdi. Nësi si të bolit i ruj, për nej, se gjysa se... Ku i kje fëmin ti? A, më ka dal, i kam nja 18 fëmi. Ku jen, besh ta me hon... I kam nja 2 poleni, i kam... Pasha, bukem për... Tani i kem nja 7 në Gjermani, so bënen... 7... Shif... No... Tani... Nje e kam Bulgari... 10... Edhe... Gjysa se di ku jen... 2 i kam Kosov... Edhe... I pas këtë ratu miq ti... Qa ta 2... I pëllenisim që në poret Gjermanisht... Pasha buken... Pasha buken i hojnë poret... E pashi kështë djenë ta lollit shpin 2 kata kështë... Falim derit... E... Mi qëti kështu ka patë me shku... Në qytet po... Pësht qytetit, pësht krejta nej... Po pse atë? E po... S'ka posht... Mi gja pore e akum blejt qatë një hajtësa me nejt... Miq... Ani ti djolla, kish ka ky shkolla ja. Vallaj. Shvit shkollën e mesme. Ti e filluren? Pa e filluren po, po. Vish deri te shkolla e mesme. Am vesh tash mos ke thash çka ke bu. S'kam shkolla. Unë kam, profesor. Ku? Pasha bukën po. Vetë çon sazi me emri shkollës. Po bojmë te kalim klasik po bojmë se. Po. A me kta kam një nathi bukë pasha Më kam bërë për thimë. E po, e të qysh ka thëti që tash? O, a e ka, a e pove miq? Nale kirë! Le miq, a i ku se i kisha kalzu, majmunin e flisht. E më kom profesor të shkulla, O, ka dalë mërë miq. A djeki, për ndoku ti më ka shëtë të marë frimë, halo. O, mërë e kesh zhytë kirën mërcedesin. A e të miq, s'ko. Lema, nale, këthej, hajtë. Që i ka dënë? Hajtaj këthema, se për nxëa që ato. A, miko bërës të pore, nale, këthik, ka për këthema kërën. Ma le, se ka dek, a i s'ti këthen mu, le. Pa, i ko pore me vete, a, të go. Jo, mos që s'ko pore me vete, më konë. A, këmi ka pos 200 euro bërës. Më konë e kësha shkel ku letën, po apove, këtë thotë ke, viqë ato ti e shanë trup, ku gjesht tjetër ma shpirët. E, fikan, pasha, bukën fikan. Ti ku tha ki bo shkoll? A, të shkolla qazim, qazimi. Po, a? A, bashkë të qaj. E të shikje e me ti. Une a, qozë edhe në këm. Po, a? Po, bashkë edhe qozë këm. Po, pasha bukëm për. Po, edhe une kum shku të qaj e shkolla, kum pas edhe një profesor me emin qozë, pas kum kujtuat që shkëfar leon dhe jep ke bërë. A, një far leonit mu. Leonit? A, haloj mojnë men, ku sa shumë e kum rrej. A, leonit. Edhe unë e kom pas një me emin Leni, ka bot një pun të jetë me dyqë bjesa... A, far, hajla u zikom, pasha buket për. Ndo këtë qkjo, qëto dy atinë atë janë qëto... E pata qu kabinet e pata qaldis mirë, pasha buken për. Qështë e po të ti emrën e mbi emrën e komplet? A, qa u sa zibë edhe në. Qesh? Qa u zë, profesor, qa u sa... Nese, jep kohën. Mos jem, gëndoj për nëzi. Mos kje pa i e i fiskultur. Bë bashkë ashtë, fiskultur. Ani farlëni, dy lidhe si kësh zdike me ngo. Pasha buken për. Dhe une kom pas lëni, për adi kësh e mone ti. Oj, kësh i gjeti. Jam leo thrimi, zdi e një farë në zonë se e ki pas. A bashkë a i a?
Valoj, durave. Qush e keti gjyshen? Valoj, gjyshen mirë, po ti po më doket s'ki më kon fort mirë. Ella pak. Ua, la mati. Valoj, shpina ka më kon problemi jetë ma i fundit ma gjesh. O, mo be, ki nevoj, pa tja, mi u kon naja pedel, po pasha buken, po, o, mo. Pasha buk, o, lem shkoj të ishi. Del, del, del. Mo, Allah hile, mo, po ti më shirë pak. Nalo, ki më shirë pak. Nalo. Ka dalë o leni, ka dalë, ka dalë o leni. Jo, mos o përzin e se të dojë o rej. Mo, e ruj se u të qartë kë, o, ka dalë, o, ku, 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 ik. Ik me... Aja kokëtë. Aja malë... Pashë buken ma... Nalu, deshu, deshu. Pasha zëtiske, pasha zëtiske, vëllojske. Aja, qemë, shtenë mot. Aja, ma bre, ma... Aja, halo di fiskultur. Aja, pështu vek si hiri veç mojen men këtë punë, mojen men. Aja, mutje flisht, mutje flisht. Aja, që gjëjnë këta one. Shpi një di, ka tunde një di, s'ka ka ik. Pave miki që e migja, bebe forte më nervoz, bebe ka... Dhe ishtu më ka pruta se duro me pujtë me shtrejt shferit. Ku që me dita që ma kome ma përsh ditën, si më ka thirë telefon e dita, bebe... Ha... E, s'ko ka ik shpi një di, bebe... Po përton... Qëshe... Qëshe... U, vis pak me stëpshe, me stëpshe. Na, unë të qëmë kërkush qëmë unë e vetëm. Na, i kështë që. A, qëtash këmë i galëzu këtine unë e vëq. Isha Allah i në qëtën të majtë, kësë në ashe kërkush. Se qëtash i... O, bakë që ati ku ka të shkë. O, o. O, marë miqë, pëpse. I paske lën një patë pa gjësh e fmitë pa bo, pëse. Qëtash ki me hungër t'i shenë e Mercedesit më fëtire. A po dënë halo, o amigë. Sheshe. Sheshe, ku ka dekta, se. Shpak tapshuri. Gzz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